Të rinë në Berat dhe Korç duan të bëhen ushtar. Nën Togeri Klajdi Bilali thot se këto janë dy nga qarqet që kanë edhe numrin më të lartë të rekrutimeve të rinve për në forcat e armatosura. Nga vitin në vit shohim një rritje të interesit të rinve për të bërë pjesë e forcave të armatosura, qarqet që kanë interesin më të lartë, Berati dhe Korça. Çdo vit hapen kuota për rekrutimin e rinve në ushtri dhe pothuajse 50% e tyre ezaurohen gjatë tre fazave të ndryshme. Gjatë fazës dytë janë hapur 444 kuota, kriteret janë nga mosha 18 deri në 30 vjeç, të ketë mbaruar minimumi arsimin 9 vjeçar, mos ketë probleme me ligjin. Interesi në rritje i të rinve për në forcat e armatosura, kryesisht meshkuj, lidhet me disa arsye. Trajtimi me pagë që për çdo ushtar të parë që fillon punë është diku rreth 60.000 lekë të reja, trajtimi me ushqime 16.000 lekë në bazë pozicionit punës, që quhet vështirësia e punës, ka edhe një bonus tjetër. Kemi kredin me 0% interes, komisionet që trajtohen. Po ashtu çdo i ri që kryen 15 vite shërbim në ushtri, përfiton statusin e ushtarakut. Në moment që ai shkëputet nga detyra për shkaqe të ndryshme, e përfiton këtë si pension suplementar deri në moshën e pensionit të pleqërisë. Nevojat për rekrutime mbeten të larta në ushtri. Çdo vit hapen afërsisht 1200 kuota për të rinj që duan të bëhen pjesë e forcave të armatosura.